përmendët që nuk jeni dakord për suplemente. Pse? Nuk kanë efekt në organizmin ton, pra kanë një afat kohe shumë të shkurtër të qëndrimit dhe të mbajtjes në nivele të duhura të magnezit, apo ka arsye të tjera? Arsyeja shkryesore e thelbi është që në qoftë se ne mendojmë se kurojmë një me anë të një pasoje, pra nuk gjejmë arsyet kryesore të mungesës të lëndëve tona, apo dhe të një problemi shëndetësor, atëre jemi një rrugë të gabuar se nuk kemi zgjidhur gjë. Marrja thjesht e piluleve të magnezit nuk zgjidh problemet tona. Ne duhet kuptojmë, sepse mos harojmë, sot niveli absorbimi të magnezit që marrim është 40%. Pjesa tjetër nuk absorbohet, por të parët tanë kanë absorbuar 60-70%. E dyta, kemi një problem, që sasia magnezit që ne marrim sot është shumë herë me ullët. E treta, mënyra që e absorbojmë në zorët tona është shumë herë me ullët se ata. Përse është me ullët? E para, ne kemi një mangësi të vitaminës B6. Pra, vitamina B6 na mungon përgjithësi që është shumë thelbësore të magnezit. E dyta, kemi nivel, ku kemi nivellet larta të acidititetit në stoma, atëre ne nuk mund të bëhet përthithja e magnezit. Në qoftë se ne do marrim nivellet të kalcium, që është fandohet e këtë person, merë dhe kalcium, merë dhe hekun, merë dhe magnez në trupin e ti, pra një femër, sepse i ka të mangësuara. Kalciumi dhe hekuri do të anëzirin një ashtë magnezin dhe nuk do bëhet përthithja, pra që është nga problemet kryesore. Në qoftë se ne do konsumim alkohol në sasi, duhan, pije të gazuara, pije energjike, dhe po ashtu nivellet larta të sheqerit, ne ulim automatikisht absorbimin që mundet të kemi tek marrja e magnezit. Pra, janë shumë thelbësore dhe jo vetëm to, po ka elementë të tjerë të cilët në qoftë se mikrobioma jo nuk është në rregull, pra nga aspekti mikrobiomës son, atëre ne nuk mund të ta përthithim dot magnezin. Pra, përthithje magnezit është thelbi kryesor, prandaj dhe unë jam kundër kësaj, sepse në qoftë se po kemi problemet me hormonet, ne duhet shikojmë problemet me tiroiden, po kemi probleme me estrogenin, me ulin e nivelit të estrogenit, sidomos te gratë në premenopauzë ose menopauzë, estrogeni ulet, duke ulur përthithje magnezit është shumë herë me ulët. Pra, është nga elementet të tjera. Po ashtu gatimi e shkatron, ne sot po i gatuam të gjitha perimet dhe ushqimet. Niveli toksinave që ne marrim sot është një element tjetër që shumë thelbësor. Niveli fosfatit, i cili po merret nga disa elementë ushqimeve të përpunuara, dhe po ashtu vitamina D shumë e lidhur me pjesën e përthithjes magnezit. Pra ne duhet të njohim konceptet kryesore të gjithë aspektit fiziopatologjik se si funksionon trupi jon dhe aspekti mineral apo elektrolit dhe i vitaminave. Në qoftë se ne marrim acid fitik, i cili është tek drithra, tek mjedhi i bardhë kryesisht dhe tek gruri, atëre kufizohet ndjeshëm përthithja magnezit në organizëm. Pra ne këtu duhet kapim elementet kryesorë. Në qoftë se nuk kapim to, ne nuk e përmirësojmë me anë të një pilule. Atëre të rregullojmë arsyet, pastaj të shikojmë pasojat që je. Prandaj dhe unë jam kundër. E dyta, sot ne kemi një gamë të jashtëzakonshëm të ushqimeve. Nuk ka ushqime bimore që mos ketë nivele të magnezit. Pra ne kemi nivele shumë të larta të magnezit kudo. Ne kemi të zarzavatit jeshile, të rrukula, të barbunja, të bamja në sasit lartë, të domatja, të asparagu, të kfinoku, të kopra, të kardamoni, avokato, mango, rushi, ftoj, të arat, të farat, të qiqra, të thjerzat, të gjingjëri, të kamomili. Pra ne kemi bileret e peshku kemi, por sasi shumë të ulta. Pra ne kemi mundësi që ta marrim, me gjithse nivelin magnezit... Jo në nivellet të larta, se ju e tha dhe vetë, që dhe vetë toha nuk është më e pasur, që të na i prodhojë të gjitha mineralet dhe të ushimet. Toha ka rënë 50-70%, por më falni t'ju tregoj diçka, duhet dim njërë ku e marrim magnezin. Ne marrim në tre burime bazë, të kjeshilet, të farat, të aroret. Të treja në këto nuk i përdorim më. A e dini unë që në një fidxhan para kumulli, pra në 30 gram para kumulli, ne kemi rreth 20% të vlerës të magnezit ditor. Pra në qoftë se ne konsumojmë gjysmë fidxhan para kumulli, në qoftë se ne konsumojmë një lupë fara chia, e cila 30 gram të sajt afërsisht shkojnë deri 30% të magnezit, në qoftë se ne konsumojmë një lupë bajame në ditë, në qoftë se ne konsumojmë një sallatë në ditë, edhe një ose dy fruta, ne kemi marrë 120% të nivelit të magnezit që duhet të marrim. Por nivelli fasuleve, po gjalpi kikirikut, po patatja, të cilat nuk kanë kanadhjet, sepse frutat përgjithsi kanë 5-10% të nivellit ose të racionit ditor që duke marim të magnezi, edhe banania dhe të tjera që ne mund kemi. Por, marja e rushit të satë, marja e fikut të satë, ne a e dim që vetë marja e disa fiqve të satë marim 25% të magnezi në ditë. Dhe po ashtu një banane dhe një avokado plotëson përsëri 20-25% të magnezit në ditë. Pra ne kemi probleme se nuk i marrim më këto ushqime. Ky është problemi.
Pra un kam par njerëz, ju mund të thoni sa doni teorikisht, un kam par njerëz, të cilët kanë pas 72 elementë në trupin e tyre të mangull ku kanë bën analiza të plotësuara të gjithë elementëve të tyre, sepse kanë disa para më shumë dhe kanë bërë kudo jashtë. Dhe në momentin që janë futur një dietë të personalizuar, vetëm 6 elementë, dhe ata kanë hyrë te 10% të njerëzve më të shëndetshëm në botë. Dhe jo vetëm të rast, po un kam qindra raste të njerëzve që kanë përmirësuar vitaminën D, kanë përmirësuar nivelet e hekurit, kanë përmirësuar nivelet e magnezit, kalciumit vetëm nëpërmjet dietës dhe pas suplemente, se këtë kanë bërë të parët tanë. Po, nuk është se e them vetëm unë. Pra ne kemi një histori, por për ta thënë ajo, për të rënë shkurt, e dyta demagogjia, kompanitë suplementeve dhe mos harojmë një gjë shumë thelbësore, 15, 14, 15 miliard dollar çarkullojnë sot në shitjet e magnezit nga kompanitë. Dhe mendohet që shkoj 25 miliard në 10 vitet e kaluara. Dhe prandaj gjithë doktorët, nutricionistët dhe dietologët, një pjesë e madhe e tyre e rekomandojnë magnezin ta merrni si pilul, se pjesa më e madhe e tyre marrin fonde nga kompanitë e suplementeve, që shkojnë 3.4, 3.5 miliard dollar marrin ta doktor kudo në botë. Dhe po bëhet një luftë e madhe për të marrë para. Dhe kur futet paraja në mes, atëherë a mundet të themi se është shëndeti i qytetarëve apo i popullsisë në rang të parë? Absolutisht jo. Nuk duhet të jemi më të besueshëm. Pra, kur merret gjithë kjo sasi e jashtë. Kjo lidhesh edhe me sasinë edhe të miligramëve apo jo? Dhe përmes një statusi, një shkrimi që ju kishit bërë edhe në Facebookun tuaj në lidhje me sasinë e rekomanduar dikur dhe sasinë e rekomanduar sot, pra ka një lloj paqartësie, skepticizmi në lidhje me se sa miligram duhet marrin gratë dhe burrat për suplementet. Studimi i fundit hariti 550 mg. 550 mg në Australi duhet marrë njerëz. Më parë thuaj duhet të ishte 420. Disa studime para 10 viteve thonë duhet të ishte 370, 380. Më parë mendohe kur janë bërë librat e mjekësisë apo shumë doktor, të paktën ku ka marr pjesë tek seminari i lëndëve ushqyese dhe mineraleve, që është bërë para të paktën 60 viteve, mendoj që magnezi duhet të ishte diku 280-320 mg në marrjen e tyre dhe nuk kishte asnjë lloj problemi. Pra nuk shikoni njerëzit probleme. Ne nuk vuajmë nga një vitamin ose mineral i caktuar. Pra ne nuk kemi mangësi nga kjo. Ne kemi nga koktej i gabuar i ushqimit që ne marrim. Ne vuajmë nga kompleksiteti, nuk vuan trupi vetëm nga një vitamin. Sepse pa vitamin B6 kemi probleme me magnezin, pa vitaminën D kemi probleme me magnezin, pa vitaminën F kemi probleme i vitamin tjetër, pa vitamin E kemi probleme kalciumin, pra kemi shumë element në qoftë se ne nuk i kombinojmë. Pra në qoftë se ne do t'i marrim në formën e pilulave, e para çfarë ndodh? E para do sillim disa probleme në trupin ton. Pra duke marr gjithë këto suplemente, duke kthyer trupin në kimik, nuk i japim mundësi që të rikuperohet, të rregullohet vetë. E dyta, është rregulluar në miliona vite problemi ushqimit dhe i lëndëve ushqyese në një produkt. Një produkt mund të ketë 32, 180, 320 element brenda një produkt, të cilën janë kombinuar e ka sjellë vetë krijuesi në një gjë të tillë. Dhe ne kemi testuar një histori njerëzore, historia njerëzore nuk fiton këto 15 vite. Justifikimi që ka rënë niveli i magnezit dhe i mineraleve në tokë është jashtëzakonisht i madh. Ne duhet të shtojmë pak më tepër nivelin e ushqimeve. Shtojmë arorit, shtojmë farat, shtojmë nivelin e jeshillëqeve dhe do shikojmë se sa mirë do ta rregullojmë problemin e magnezit. Dhe po ashtu, çajin e hithrës, po ashtu çajin e kamomilit, po kardamonin i cili ka nivele të larta të magnezit. Dhe të kemi kujdes se eliminimi, mos marrim shumë kalcium, mos marrim hekur, të kemi kujdes të alkoli, të kafeja, të çaj zi, të pijet e gazuara, të gluteni dhe të medikamentet. Dhe po ashtu të ujpishëm, i cili po thuaj se nuk ka nivele fare të magnezit si që ka qenë parë, të ulim stresin, të flëm më për para, pra kohës që ne flëm sot, dhe të shikoni që sa mirë do përfisin mineralet në trupin tonë. Sigurisht edhe mungesa, mungesa lidhesh edhe shumë me pagjumësin, apo jo, për personat që vuajnë nga pagjumësia, kanë mungesat theksuara të magnezit. Ndaj edhe këto produkte, mos është mirë që të konsumohen më shumë për ata që kanë pagjumësi për shkak të magnezit pas diteve apo në darkë, për të ndikuar trupin? Pa tjetër, jo vetëm për magnezi, për çdo element. Gjumi, aktiviteti, ushqimi janë tre elementet të pësot që nësidhin probleme. Ne po flëm shumë vonë sot, duke ndërtuar gjithë ritmin cirkadian, gjithë ato orën tonë të biologjike të trupit tonë. Pra ne po e dëmtojmë totalisht. Dhe në këtë rast, edhe magnezi bëhet është nga momentet që nuk absorbohet, ose ka një problem të madhë. Dhe ne kemi mësuar, i fusim i pilulin, në darkë, tonë të jemi në regullë, shumë njërës të punë gjeqetsin, por nuk kuptojnë që pas shumë elementve tjerë, këta persona do i shfaqet një problematik tjetër, sepse do të shfaqin, kjo është e sigurt.
Pra, ju po thoni që magnezin pa tjetër që ta marim përmes ushqimeve, arore dhe gjithë listën e, e ushqimeve që përmëndët për të përthitur magnezin në trupin tom. Por në rastet të caktuara, në rastet ku kemi një problematik shëndetësore, për sa kohë e rekomendohet një suplement magnezi? Ne, unë nuk e kam përjashtuar kur mundësin e marrjes së suplementeve, as të ilaçeve. Por, kam vënë rëndësin kryesore të ushqimi jonë, tek bimët tona. Në rast se kemi disa problematika apo për t'i dhënë trupit një ritje më të shpejtë apo për të hequr disa problematika, atëherë do detyrohemi që të marrim nivelin e disa suplementeve edhe në mënyrë të tillë, siç është edhe magnezi në këtë rast. Pra edhe magnezi do merret në këtë formë. Qartë. Pra mund të merret për një javë, dy javë, tre javë, pra mund të merret, por gjithmonë duke u konsultuar me një specialist të fushës mjekësisë apo të kujdesit shëndetësor për një farë kohë që mund ta marrë për një periudhë të caktuar apo për një problematikë të caktuar. E kuptova. Mirë, të falenderoj shumë Altin. Të uroj një ditë të mbarë, do të shihemi të mërkurën e ardhshme me të tjera tema që lidhen me shëndetin, padyshim për të patur një regjim të plot ushqimor dhe për të po. Në qoftë se më lejon, duhet dim edhe aspektin e studimeve që zënë njerëzit. Studimet janë bërë kryesisht në moshën 50-55-60 vjeçare. Pra kur janë bërë studimet? Pra kjo është shumë thelbësore. E dyta, studimet janë bërë tek njerëzit jo për një afat kohë shumë gjata. Studimet kanë qenë vëzhguese dhe nuk provojnë që trajtimi ka ardhur pikërisht nga problemi i magnezit, pra kanë qenë studime vëzhguese që nuk identifikojnë problematikat e mëdha në grupe të mëdha nëpërmjet pyetësorëve, zakonisht u bëjnë nëpërmjet pyetësorëve. Dhe këtu ne ngatrohemi te studimet që kompanitë e para suplementeve vijnë para. Pra nuk duhen besuar pjesa më e madhe e gjithë këtyre studimeve se tash edhe një herë. Janë vëzhguese në grupe të mëdha për një kohë të caktuar dhe mbi një moshë të madhe që është 55-60 vjeç që në përgjithësi rënja e mineralizimit apo pra elektrolit apo dhe vitaminave bie dhe normalisht do dalin në këto vazhdime të cilat ne kemi parë. Qartë. Jo, po thoja për ta përmbyllur që për të realizuar një regjim të plot të dedikuar ushqimor për një gjendje të caktuar, patjetër që nuk duhet të bazohemi sepse dëgjoj shumë që bazohen tek informacionet që marrin rastësisht në internet apo me të dëgjuar çfarë i bën mirë njëri, çfarë i bën mirë tjetrit. E rëndësishme është që gjithmonë të konsultohemi me një specialist në mënyrë që të na jap orientimin e duhur për marrjen e magnezit sepse ju e thatë që kur marrim magnez, nuk marrim dot kalciumin për ta përfitjen apo jo të secilit mineral. Kështu që një thirrje, një apel për të gjithë personat të cilët vuajnë nga një problematikë shëndetësore, gjithmonë duhet të konsultoheni me një specialist. Të falenderoj. Që konsumimi gjatë i magnezit do sjellë probleme në disbalancimin e zorve, duke sjellë një herë bark, një herë kapsllëk. E dyta mund sjellë probleme muskulare, e treta mund sjellë probleme mendore. E treta pra duke u konsumuar në periodikisht dhe në një kohë shumë të gjatë, sjell disa probleme, si magnezi, edhe pjesa tjetër e vitamina, morfinë, mineraleve që merren në formë sintetike, po ashtu ndikojnë edhe te problemet e kockave dhe të teshtave.